Qindra punëtorë të Sarajevës protestuan kundër një ligji të ri që sipas tyre ngushtan të drejtat e punëtorëve. Protesta ndodhi jashtë ndërtesës së parlamentit në Bosnjë-Hercegovinë, teksa ligjvënësit po diskutonin ligjin e propozuar. Demonstruesit thanë se nuk do të largojnë deri kur qeveria të tërheqë ligjin, që ua bën më të lehtë punëdhënësve të largojnë punëtorët nga puna. Autoritetet thonë se ligji hap rrugë reformave ekonomike të nevojshme si kriter për kërkesën e Bosnës për t'u bashkuar bashkimit evropian. Autoritetet Gjorgjane shënuan ditën botërore kundër trafikimit me qenje njerëzore duke shpëndar pamfleta me informacione. Iniciativa vjen disa ditë pasi raporti nga Departamenti Amerikan i Shtetit kritikoj Gjorgjin për mos luftim të trafikimit me njerëz. Raporti tha se autoritetet Gjorgjane nuk i kanë përmbushur kushtet minimale për luftimin e trafikimit pa marë parasysh që u anjohi për pjekjet për të bërë një gjë të tillë. Autoritetet pakistaneze filluan rafshimin e një lagjeje me baraka në Islamabad, për të cilat ata thanë se ishin baza për militantët islamik. Policia përdori gaz lotcjellës për të larguar banorët të cilët refuzonin të braktisin në shtëpitë e tyre. Policia gjithashtu arrestoi disa persona dhe disa përfunduan të lënduar. Shumica 12.000 banorëve në këto baraka janë refugjat nga Afganistani apo njerëz të zhvendosur nga zonat e dhundshme të Pakistanit. Shikuat video lajmet e Radios Evropa e Lirë.